Arma. Mos më qitni pi taktit, m'ja nis me bërtit nga qikës këto. Mos më shtini mu me mendu qika që një njeri trend. Çka e të bo ti qëtu? One, ti u more qëtu? Kap more ec, shko te vendi yt atje ec, shko te tavolina jote atje ec, shko priti myshterin. Në rregull të paluka. A qështu janë krejt blogerët, a? Pasha Allahin. Pasha Allah... Allahin! Mos mi përsërit fjalën të thonë. Po, Më shele gojën. Më shele gojën, se më keni qitë pi vetes. po kishe po më thu qa kesh të Më shele gojën, po thëm. Pasha Allahin e madh. Ato nuna. Ku i keni e ku si keni. I shtim ja u këndu kuluvallahin, ja u qpoj syt me kallash. Birën e dritë të synit ja u qpoj kallash. Neon, mos ma luj majmunin se qky. Okej. Qika. Blogerja. Po, Influencerja. fiks, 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 fiks. Fiks. Ka ardhë qëtu me një qëllim, Ha. Çka po s'ka ardhur? Me punu. Ha, Me punu. me punu. Qika ka ardhë këtu për me mpru myshteri mu, Me mush. Me mush. Me puti. Qika kesh followersa, jo t'i ndis, Po dhe? jo t'i ndis, mire me vesh. Fiks. Dhes që ke qik, Nice. Njoni për juve dyve ka me dalë pi shtujit, me kajt nonën, për mbi dy roga në shtu nuk i japin lokal.